Hoxhë i nderuar jam në një merak të madh se të kam dëgjuar në një nga pyetje përgjigje ke thënë hedhja e dheut të varrit mas shpinës është një lloj magjie por unë e kam bërë se kshu më thanë për t'i hekur frikën fëmijëve a mos ju kam bërë magji fëmijëve të mi jo përderisa e ke bërë pa nijet përderisa s'e ke bërë me atë qëllim po i ke besu naj budallaqje nga ato të mençmet që vijnë aty drejti, të ka thonë e merr dhe nga varri se po e hodhe do iku do iku fri, ajo malli fëmijëve dhe ti e ke bërë se ke dëgjuar ato, nuk është magji këtu, mos u bëj merak. Ne flasim ka njerëz që janë ustallarë të kësaj pune, i ka bo të gjitha adetet, i ka met edhe me morat grushtin e dheut, i bon ato adetet e veta që elhamdulillah s'di asgjo nga këto muhabete, shyqyr Allahut, edhe pastaj ua hudh njerëzve në qafë, në rroba, ua fut në xhep, ua fut në çanta, ua hedh ke shpia. Kjo është ajo që ne themi. Ose ua hudh njerëzit njerëzve kështu, me qëllim të keq. Ndërsa në këtë rast ty të ka thonë dikush që boje këtë që t'i iki malli fëmijëve dhe ti e ke bërë për shembull, po s'ke pas asnjë lloj qëllimi. Mos u bëj merak se s'ka asgjë inshallahu teala.